Rama i Teuta. Mirat mbaroi votimi. Po kur ka ndotje territori do bëhet e pastriterit. Ju lutem do respektohet rada e votimit. Me thirrje. Të kryej votimin si mbat procedurë. Libera të qarta rregullat e votimit si më rregullojë kuvendi. Rama i Teuta. Ju lutem bani qetësi, ç'është kjo kështu? Mua mos më thoni pusho zonj, ju lutem bani qetësin. Ju lutem. Resula i Pranvera. Ato janë 8 votime. Ato janë jashtë votit, po qatë punë e ka ishë nga. Në materiale zgjedhore, normalisht. Në fund, kur të bëjmë vlerësimin, mos ndryni në proces, ju lutem. Teuta Rama, i firmosi, ju lutem. Firmosi. Resula i Pranvera. Mirë fletën votimin. Në fund, do shprehemi për të. Jemi në proces votimi, jo në proces numërimi. Ju lutem, zotrin deputetit edhe zonjë deputetit, mbani qetësin, ju lutem të mbarojmë. Zonja drejtuese e seancës, materialet zgjedhore që ishin jashtë kutis, të lutem nuk ka të drejtë, as kusht i prek. Vazhdojmë. Resula i Pranvera. Vazhdojmë votimin. Të lutem, kryetar, ka rregulla komisioni. Kryetar komisioni ka rregulla. Asnjë individ nuk ka ndërhyrë në votimin. Vazhdoni të kjo është normale. Të mbani shënim detyrën e antarit të komisionit, të firmosin antarët e komisionit, deputetët sipas procedurë normale. Procedura është në rregull. Jo, nuk është në rregull. I bëm të qarta sipas rregullores kuvendit. Vlefshmërinë e fletë me votimit, procesin e votimit. Jemi në proces votimi, ju lutem. Po si do ta bëjmë vlefshmërinë? Rushaj Alfred. Si do ta bëjmë vlefshmërinë e fletëve të votimit? Në fund kur të mbledhemi. Si do të mbledhemi? Do t'i mbledhim të gjitha. Si do t'i mbledhim? Do t'i mbledhim. Po si do t'i mbledhim? Sipas rregullores të vleshëve, pa vleshëve, të përdorura, pa përdorura. Po. E di. Vazhdo votimin, ju lutem. Pranvera, merrni fletën e votimit, shkoni në dhomën e fshet. Po pra ja ku i kërkoni.
Raja Raman.